Bashkimi Europian e ka vlerësuar procesin e zgjedhjeve parlamentare në Shqipëri si pozitiv. Kristina Galla, zëdhënësja përfaqësuesi të lartë të Bashkimit Europian për çështjet të politikës së jashtme dhe sigurisë të Javier Solanës, thot për BBC-n se Brukseli vlerëson zgjedhjet e së dielës dhe prej që pasi të numërohen votat të krijohet një qeveri funksionale. Për momentin, thot Gallag, Brukseli nuk ka asnjë verdikt për zgjedhjet, por ajo që mund të thuhet është se bloku 27 anëtarësh mirëpret përmirësimin e përgjithshëm që është arritur në zgjedhjet e së dielës. Administrimi i procesit ishte pozitiv gjithashtu. Brukseli është shumë i kënaqur që udhëheqja shqiptare e mori shumë seriozisht organizimin e tyre. Gallag shton më tej se Bashkimi Evropian do të urojë popullin shqiptar për angazhimin për këtë proces të drejtë dhe transparent. Porosia e Brukselit për udhëheqësit politik të Tiranës është që të jenë të hapur, të garantojnë krijimin e një qeverie funksionale, të respektojnë vullnetin e popullit dhe të kenë një përparësi të qartë, ato të përparimit drejt Bashkimit Evropian. Kjo përparësi sipas Gallag është shumë e rëndësishme sepse ajo duhet të ndërtohet mbi zbatimin e reformave, përfshir çdo gjë që lidhet me kapacitetin administrativ. Reformat ekonomike dhe politike, mendon Gallag, do të jenë gjërat më të rëndësishme që qeveria e re do të duhet të prodhojë. Edhe Shtetet e Bashkuara kanë përgëzuar Shqipërinë dhe qytetarët e saj për zgjedhjet e 28 qershorit. Një zëdhënëse e Departamentit Amerikan të Shtetit i tha zërit të Amerikës se qytetarët e Shqipërisë meritojnë të përgëzohen që dolën në votime në një numër të konsiderueshëm dhe për zhvillimin e zgjedhjeve në mënyrë paqësore, të qeta dhe të rregullta. Zëdhënësia tha se zhvillimi këtyre zgjedhjeve përbën një përparim real krahasuar me ato të mëparshmet. Megjithatë, i bëri thirrje politikës që t'i analizojë të gjitha vërejtjet e raportit të OSBE Odirit. Gjithashtu, Shtetet e Bashkuara, citon zëri Amerikës, shprehën besimin se i gjithë procesi do të përfundojë në mënyrë të rregullt, ashtu siç është zhvilluar deri tani.